për të nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit të Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Diasporës së Republikës së Kosovës. Në thelb është e njëjtë. Shqipëria dhe Kosova, një marrëveshje të tillë për organizimin e përbashkët të mësimit të gjuhës dhe kulturës shqipe në diasporë, e kanë nënshkruar që në vitin 2007 Ministria e Arsimit avancoi edhe në hartimin e një programi të përbashkët, i cili më pas u kthye në tekste. Asgjë të ndryshme nga kjo, sipas specialistit të arsimit Ndriçi Mehmeti, nuk nënshkruan ndonse me bujë ministrat në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Si po bëhen përgatitjet për seminarin që do bëhet në qytetin e Pejës? Mbas dhe kujt marrveshje? Sepse duhet të ketë një marrveshje mes dy shteteve që të bëhet. E para, e dyta, do shpenzohen ca para. Dhe ato ca para janë 52 dhe në 55.000 euro. Pra nuk janë thjesht një shumë lekësh që nuk dalin dot as me udhëzim të ministrit, as nuk justifikohen me urdhë të ministrit dhe as nuk justifikohen dot me një rregullore të brendshme. Pra ka një marrveshje de facto dhe de jure në të dyja palët dhe ka një mbivendosje të marrveshjeve pa u studiuar marrveshjet e mëpashme. Kjo është një marrveshje thjesht dhe për të pasur tani gjithë atë për të mbushur gjithë patriotizmin e vet. Patriotizëm që kryeministri Rama nuk e shfaqi me mbylljen e sektorit të diasporës, menjëherë sapo erdhi në qeveri. Një organizëm ky që koordinonte punën bazuar në marrveshjen, që sipas Mehmetit u mbivendos me 23 mars. Konkretisht me vendimin e Këshillit të Ministrave të Zotit Edi Rama për strukturën e re të Ministrisë së Arsimit, ky sektor është dukur fare. Shqipëria dhe Kosova kishin rënë dakord për trajnimin e mësuesve që do të mësonin shqipen nxënësve të diasporës, si dhe për vlerën e parave që do të shpenzoheshin për tekstet e gjuhës dhe ato të historisë e kulturës së vendit. Marrveshja e re çfarë do të thotë? Marrveshja e re është që e vërteta është kjo, të unifikojmë dy programet tona. Programin që ka Kosova dhe programin që kemi ne dhe të bëjmë një program të përbashkët për diasporën. Dakor, i kemi dhënë të drejtën në mësuesve të diasporës që të negociojnë ose të shkojnë të regjistrojnë emrin e tyre në bashkitë e Greqisë dhe ata do të jenë të gatshme të japin ambientet për të mësuar. Kjo është marrëveshja e re. Në mbledhjen e dytë të qeverive, publiku të mundua të servire që pas fasadës ka edhe produkt, që në fakt në këtë rast, sipas specialistëve të arsimit, nuk rezultoi. Do të largohet ndjenja e izolimit.